Përshëndetje. Përshëndetje. Është kënaqësi shumë e madhe për mua që të shikoj aksin Aurikum Dukat pothuajse të përfunduar, 2 kilometrat e fundit të tapetit përfundimtar të asfaltit. E kemi ndaluar gjatë këtij dimri të gjithë kantierin këtu në zonë, duke qenë se llogaraja njihet për motin e lagës edhe të ftohtë dhe nuk kemi dashur që të shtrojmë shtresa asfaltike gjatë kohës kur kishte lagështirë. Kështu që tashmë, me ritmet që po ecën kantieri, apo jo Genti, pa. Do jetë gati për sa ditë? Për 15 ditë. Për 15 ditë? Po. Rruga Aurikum Dukat ka një gjatësi prej 14.75 km, fillon në portin e Jateve dhe përfundon në urën e Shën Elizës, ku është dhe lidhja me tunelin e Llogaras. Është rrugë kategorisë C2, një gjerësi 3.5 metra për çdo drejtim kalimi, me bankinat asfaltuara, si dhe me dy bankinat e pa asfaltuara. Ky projekt është i gjithë i trajtuar si në mbrojtjen e shpateve, pjesën hidraulike të ti dhe gjithë veprat e artit të nevojshme. Aktualisht, punimet janë drejt fundit, si që e thate dhe ju, mungojnë dhe 15 ditë që kjo rrugë të jetë totalisht e përfunduar, me gjithë elementet e sigurisë rrugore. Pasi kemi dhe pjesën e sinjalistikës, apo jo? Po, me përfundimin e tapetit, dhe njëherë do filloj vizimi rrugës. Shkëlqyer. Ndërkohë, ne kemi tek po vinim për inspektim, kemi edhe një ndërtesë e cila na krijon një problematikë që është në afërshtratit të rrugës, por që unë besoj që do ta zgjidhim në ditët në vazhdim. Procesi i shpronësimeve dhe i prishjeve është një proces i vështirë që na ndjek në të gjitha kantieret. Ne kemi marrë disa iniciativa, ashtu siç kemi bërë me Unazën e Madhe të Tiranës, duke akomoduar edhe ato banesa të cilat janë të palegalizuara përmes bonusit qerave dhe të gjithë incentivave tjera, por mbetet gjithmonë një problem dhe shpeshherë vonesat, shumë të pakta duhet të themi tashmë, që lëvizin me pak dita apo me ndonjë muaj të kantiereve tona, vinë edhe për shkak të këtyre proceseve të shpronësimit. Në ndërkohë, këtu jemi në një zonë shumë të rëndësishme pra, nga Aurikumi Dukat, por ajo që është një sfidë që ne kemi përpara, përveç faktit që duhet mbarojmë tunelin e Llogaras brenda datës 30 qershor, është edhe pjesa e lidhjes të këtij aksi me tunelin e Llogaras. Ky projekt është një vlerë e shtuar në akset kombëtare rrugore, është një vlerë e shtuar edhe për aeroportin e Vlorës, i cili pritet të përfundojë së shpejti. Është një vlerë e shtuar për banorët e zonës, si dhe për të gjithë banorët që vizitojnë Bregdetin e Shqipërisë. Patjetër, keni pasur problematika inxhinierë këtu në zonë? Jo, i kemi kaluar. Si kudo ka pasur problematika të vërteta, por i kemi kaluar. Ne mirë, ti fatme edhe përshetje të komunitetit Po, e vërtet, keni pasur gojë bashkëpuni me komunitetin. Do të thënë, unë di disa raste që kanë qenë bashkëpunues, që kanë liruar vetë, para se të mbaronte procedura, thjesht për mos penguar punimet, apo jo? Janë të jetë ashtu aty në ndërtimin e rrugës. Ka kanë avu në trak, ose gjatë një kohë. Kjo rrugës... Se varë se janë dhe që të vështirë të nga zona juaj, apo jo? Për shumë, kur ndërtoni në bypassin ka një, ku në mbarë, si e një, kur kemi ndërtuar bypassin atërë të Vlorës, pjesa me vështirë ishte të merresh e vesh në kaninë, me prishjen e disa objekteve atje. Po këte ima bashkëpunëtorë kemi pasur. Do shta ka shfryzuar pronari edhe rëndësin për të futur pronë atyre. Si që jam unë një ndërtar. Për të punuar me komunitetin, po kjo është shumë e rëndësishme që gjitha projektet aty ku ndodhen, të angazhohen dhe të punësojnë komunitetet që janë për qark. Duhet të thënë që të ashtu që kjo përvec se një rrugë e kategorisë C, por që do të përmbush të gjitha parametrat për të lidhur edhe me pjesën e rrugës së re që ndërtohet me atë në Aurikumit, edhe me tunelin e Llogaras, do të mbajë gjithë fluksin e trafikut që do vi edhe nga aeroporti i Vlorës për në drejtim të jugut. Nga ana tjetër, kjo rrugë është dhe një rrugë panoramike, duke qenë se kalon mes për mes parkut, ashtu si që nuk do da kishim parë në i herë pra Llogaran, nga të dy akrat, dhe gjithë pjesa e lumit, që e ndjek trasen duke njësur nga porti i Jateve. Atëre, për dy javë e dorëzojmë përfundimisht, dhe më pas përqendrojmë të gjitha forcat
në tunelin e Llogaras dhe në aksin e Thuman Kasharit, që unë mendoj që është ajo që presin më shumë këtë vit shqiptarët, po dhe vizitorët e huaj, pasi trafiku me të vërtet ka qenë rënduar vitet e fundit edhe për shkak të numrit të shumë të avionëve që vinë në Rinas, por edhe për lëvizjen që ndodh mes Shqipërisë dhe Malit të Zi, dhe ka qenë aksi më i ngarkuar. Menjëherë me përfundimin e atij aksi do jetë një zgjidhje e jashtëzakonshme për periudhën e verës dhe sigurisht pastaj me të gjitha aksit e tjera që do të vijnë. Shumë faleminderit për sot. Punë të mbar, sinjalistika, vizimi dhe gjithçka është ajo që do na duhet ditët në vazhdim për ta bërë pastaj të aksesueshme për të gjithë automjetet dhe qytetarët. Faleminderit. Faleminderit.